Tani çfarë meritokracie po përdor ai për ata që janë të sigurt? Se shkon ti deri ku kanë arritur këta me atë ligjin zgjedhor. E diti që edhe emrat po të duan nuk i vënë te lista e mbyllur. E çojnë me numra, numra do të them. E kupton, numra si numra të të burgosurve. Numra, 1-shi, 2-shi, 3-shi, mbyllet për shembull lista deri në te 6-ta, 1-shi, 2-shi, 3-shi, 4-a, 5-a, 6-ta. Ata janë të sigurt. Po. Emra. Do të thënë si ato që ju vënë bagative kur i matrikulojnë. Dhe çështja është që këta të tjerët kanë shans të futen, por do shtyn për të marrë sa më shumë vota. Dhe po të shikosh sot gazetaria juaj që dhe mi shpresë solidaritetin, nuk i bëri në i kytë qapë kredishtë dhe kujtë Pandeli Majko. Pandeli Majko është që unë e njohë dhe personalisht, dhe është nga gjithë këta është më i përmbajturi, më pak histeriku. Por ja që sot nuk i mbajtën nervat fare, me sa duket. Po për cilën pyetje? Për pikërisht pra për kush ishte pyetja, shumë e thjeshtë. A mendon, sepse unë po të isha dhe e kisha bërë pyetje. Sepse nuk kam guxim që atë dorën të zgjasë Diramës ose fjalën, tani shpreh për Diramën. Sepse Dirama e ka djegur, nuk është në parlament. E kuptoj. Sepse kemi të bëjmë me kuksin, të sigurtin e ke atë të tjetrin ose sa mund të dashme. Kështu që në këtë kuptim këtu ka një nervozizëm të jashtëzakonshëm brenda Partisë Socialiste, por nuk kanë çfarë të bëjnë sepse vazhdon kryetarokracia në 2008 me marrëdhënie. Nervozizëm në Partinë Socialiste.